E mirë kthyer në transmetim të drejtë për drejtë, tashmë për të zhvilluar bisedën që e lajmëruam pak më parë që mezi po e presim në fakt, sepse është tema kryesore e këtyre ditëve të fundit, fjalimi që ka mbajtur kryeministri Edi Rama në asamblen e Këshillit të Evropës që i ndezi të gjitha gjakrat, jo vetëm në politikën e Tiranës, por edhe në atë të Kosovës, në politikën evropiane, pati shumë debate, pati pro dhe pati kundër, pati zëra që e mirëpritën fjalimin, pati zëra që thanë që nuk ishte momenti i duhur për situatën që po kalon Kosovë. Sova Shqipëria një e ndezi Rama siç ja dela e gjithmonë që të krijojë një shumë zhurmë në shkaktuar në lidhje me një ngjarje të vërtetë dhe për këtë do të flasim me ambasadorin Agim Nesho i cili është në lidhje direkte në Skype. Ambasador, faleminderit që je sot në programin na. Faleminderit edhe natyrisht vlerësojmë ndërhyrjen tuaj. Ambasador, cila ishte ajo, si thua, impakti i parë që u shkaktoi fjalimi i kryeministrit Rama? Cili në shokinoni juaj? Unë në ratë parë duhet t'ju falenderojnë, e ndoqa emisionin tuaj që nga fillimi dhe unë ndjeva shumë mirë në një mëngjes, më mirë se informacioni që jepni ju dhe komentet që bëni, kjo ishte kryesorja. Faleminderit e vlerësoj. Por duhet të them që reagimi parë si çdo qytetarsh, si çdo njeri që jeton në Shqipëri dhe për çështjet tepër sensibël si ç'është çështja e Kosovës së ardhmes së saj, ishte shumë i madh, por në një mënyrë tjetër ne e dim që Zoti Rama është mjeshtër i PR-it, i ndërhyrjeve në momente të caktuara dhe percepcioni i parë ishte që Zoti Rama kërkon të bëjë ato diversionet e zakonshme për të hequr vëmendjen nga ajo situatë tepër e rëndë që është në vendin tonë, një qeverisje e cila sot ka humbur shpresën të qytetarët, po shikohen gjithmonë keq menaxhime, abuzime me fonde të tjera. Por mendoj që fjalimi i Zotit Rama ishte tashmë i përgatitur më përpara, kishte një kohë që Parlamenti i Shqipërisë kishte bërë një rezolutë që do t'ia paraqiste Këshillit të Evropës dhe ajo që më e diferencoj në këtë moment është që targeti kryesor ishte situata në Kosovë. Do me thënë, nuk ishte një fjalim që Zoti Rama i drejtoj Strasburgut. Kjo është në kuadrin e një njeriu i cili... Kujt ja drejtoj, Zoti Nesho? Do me thënë, nëse nuk ja drejtoj Strasburgut, kujt ja drejtoj dhe pse në këto momente, pra, kush është qëllimi i Zotit Rama? Pse e bëri këtë gjë? Keni shumë të drejtë. Do me thënë, Strasburgu ishte tribuna, edhe ai nuk i ndalet momenteve kur tregoj atë cilësitë e tij si një lider që është përmes për masave, për te për masave të Shqipërisë, e qeti foltore në atje, kurse targeti ishte Prishtina. Se Prishtina, dhe pyetjen ju me drejtë, për arsye se Prishtina sot është në një raport te për të vështirë me Shqipërinë, sidomos me udhëheqjen e re të zonjës Osmani dhe Zotit Kurti, të cilët nuk bien dakord, sidomos për një çështje shumë të rëndësishme të perspektivës së rajonit tonë, ai diskutim i gjerë që ne sot të gjithë jemi të përfshirë lidhur me Ballkanin e Afërt. Është një iniciativë që është në qendër të gjithë politikës jashtme të Zotit Rama, ashtu si dhe të Zotit Vučić, që është iniciativa e cila ka vënë një pikpyetje të madhe për perspektivën që ka Shqipëria dhe vendet e rajonit në momentin e tyre për të futur në Bashkimin Evropian. Ka krijuar një diskutim të gjerë, jo vetëm në rajonin ton, po edhe në gjithë botën perëndimore, duke përfshirë edhe Berlinin dhe Washingtonin, sepse ka të bëjë me perspektivën. Disa mendojnë që duhet të jemi për procesin e Berlinit, që është një proces më serioz, përfshin 6 vendet, ka një kupol i cili drejton, financon dhe bën. Ka në tjetër është iniciativa për pak drama Vučić që thotë vetë do ta bëjë. Megjithatë, zoti Nesha, mund të themi që të paktën në fjalimin e tij kryeministri Rama tha disa të vërteta që të paktën ne shqiptarët i dimë dhe i pranojmë më së miri. Besoj që këtu jemi të tërë dakord apo jo kundër raportit të Dick Martin dhe për akuzat e padrejta që i bëhen liderëve të UÇK-s. Pra, mos thua se kishte ardhur momenti që këto të vërteta, si thua, të thueshin me zë të lartë ashtu siç i bëri dhe kryeministri Rama përballë atyre që në fund fundit e kishin miratuar këtë raport.
Këto të vërteta ju keni drejt që këto duhesh thënë, janë thënë nga opinioni publik shqiptare dhe nga shumë analistë ndërkombëtar, të tëre kanë dënuar raportin e Dick Marty, por ajo që përbënte të veçantën që ne mund ta analizojmë së bashku është pse në këtë moment Zoti Rama tashmë nuk është një rishtar në politikën shqiptare, ai ka 10 vjet që është në politik, ai ka qenë një nga iniciatorët me vizitën e tij të urgjente që ka bërë në Kosovë në 2015, në mos gaboj, edhe nga kronikat që janë dhënë, që ai ka insistuar që kjo gjykatë të funksionojë sa më shpejt, se ka të bëjë me diçka që Perëndimi gjithmonë ka insistuar që duhet hiqen hijet dhe ato që regjimet nacionaliste si ai i Serbisë, Rusisë e tjera përpiqen që të shfrytëzojnë atë ndodhi që ka ndodhur në konfliktit midis Serbisë dhe Kosovës dhe për të pastruar atë që ka qenë ambasador. Po, të ndihmoj për diçka, jo të ndihmoj se nuk ke nevojë për ndihmë, po mbase të ndihmoj bisedën. A ishte kjo tentative kryeministit Rama për t'i dhënë një mbështetje direkte Hashim Thaçit që ndodhet në burg, pra për t'i treguar atij që un jam me ty, un po vijoj të mbështes ty, un nuk të kam harruar, le të themi, un po vazhdoj që të jem në krahun tënd, lidhur mbase edhe me një projekt të madh që ata tentuan që të çonin përpara, siç ishte projekti për Open Balkan, që i kishte një lloj mbështetje edhe nga ana e Hashim Thaçit. Do me thënë kjo është e pa nevojshme. Unë doa të them që edhe analistët të tjerë në shtypin shqiptar sot kishin shkrime që thoshin që Rama kërkon që Thaçi të rikthehet në politikën e Kosovës, se në fakt kjo ishte një furtunë për të trazuar politikën e Kosovës. Ne kemi për disa muaj që në Kosovë diskutohet edhe nga presione nga jashtët, të cilët kritikojnë politikën e Zotit Kurti si tepër të ngurtë, jo bashkëpunuese, që nuk pranon këto projekte e tjera, dhe duket dëshpërimisht që Zoti Rama nuk është vetëm një besnik dhe një shok i Zotit Thaçit, po ka nevojë për Thaçin si një komponent të rëndësishëm në politikën Kosovës. A ndërhyrje në politikën kosovare? Po? A ndërhyrje kjo në politikën kosovare, lind pyetja? Apo jo? Jo, pa diskutim. A janë dy gjëra, dy momente kryesore. E para është populariteti tij i Zotit Rama, i cili nga dita në ditë ka humbur terren, edhe kjo e dëmton shumë. Ai e projekton veten sikur është lider i gjithë hapësirave shqiptare dhe ky është një nga momentet që ai e përdor për të qenë si një faktor bashkë me Vučićin të stabilitetit ballkanik. Kjo është, por me daljen e qeverisë së re, me elementët e udhëheqjes së re në Kosovë, duket që kjo influencë nga dita në ditë është shkërmoqur. Jo, doja të shtoj ambasadorët dhe me që se përmëndët dhe reagimet në Kosovë, pam që kryeministri Kurti ishte tregua, si thua, surprizues në mënyrën se si reagojnë ndaj këtij fjalimi, duke thënë nuk mund ta mbrosh Kosovën pa dënuar krimet e Serbisë dhe duke thënë që nuk e kishte ndjekur këtë fjalim. Ndërkohë pam që kreu i opozitës atje në fakt e vlerësoi madje si lider zotin Rama. Kështu që duket që si thua, ky fjalim ka sjell edhe atje reagime të caktuara për të çuar më tepër atë argument që po sillnit, pra që për të futur brenda politikës kosovare apo jo. Pa diskutim, edhe kjo është maja e Asbergut, ne nuk e dim se çfarë qëllimi në fund të fundit dhe si do të përdoret ky fjalim. Ne do e shikojmë në të ardhmen. Buzhala, kolegu juaj, kishte bërë një artikull shumë të madh dhe do ta shikojmë tha reagimin ndaj këtij fjalimi në takimin e ardhshëm të Ballkanit të Hapur midis Vučićit dhe Rama, ku projektojnë ata që ky fjalim t'u shërbejnë në zhvillimin e iniciativës së tyre. Ky është një reagim që u mendoj që është me të drejtë, ka një tendencë që për të influencuar në vendimarrjen e Kosovës. Ndjes, mund ta çoni deri në fund. Po jo, ka një influencë dhe tregohet një pak kënaqësi nga Zoti Rama që nuk gjen më në elementet e politikës së Kosovës një bashkë dakordësi.
Problemi kryesor në këto momente është sepse pora Ballkani i hapur dhe duket që po bie sepse kriza në Ukrainë dhe filloi që ta shkatëroi si iniciativë nga qëndrimi që po mban Serbia si aliat i ngushtë i Rusisë. Kjo nuk ka më kuptim. E dyta, krijon dyshime për iniciativën vetë në Ballkan, se ku do të shkojë. A është kjo një iniciativë pro-europiane? Megjithatë, zotin Nesh, ose ju jeni dhe diplomat karriere dhe i dini me siguri, dini më mirë sa ne këto punë. Sa shanse ka që të zhbëhet kjo rezolut qëndrimi, pra gjithçka që Dik Martin ka komentuar? Po, sepse dakord, fjalimi po, fjalimi u mbajt, shumë mirë, në nota patriotike dhe Eduard Trokasin, por puna është çfarë produkti të cilë i këtë fjalim, dhe do të arrijet vërtet kjo gjë? Është e mundur? Do më thëna, ka rezoluta efekt mbi rezolutën, teknikisht, në Asamblejnë e Këshillit të Evropës. Kjo është pyetje e shumë e drejtë, po për të bërë një rezolut tjetër, ka një mënyrë në organizmat ndërkombëtare se si mund ta mundësosh këtë. Është një iniciativë që duhet ketë të paktën 4 ose 5 shtete që janë antare të Këshillit të Evropës, me delegacionet e tyre të jenë mbi 20 deputetë europian, të cilët vënë në lëvizje një rezolutë të re. Rezolutat janë të zakonshme, bëhen me një votim, ka një procedurë të përcaktuar dhe rezoluta s'ka nevojë që të hedhi poshtë rezolutën e parë, sepse ajo është e mirë qënë dhe ka 10 vjet tani që ekziston, por të krijohet një rezolut tjetër që tregon një reflektim mbi të. Por nuk është ky qëllimi dhe unë mendoj që ky është e mënyra institucionale për të bërë, në fakt për të arritur një rezultat. Kjo ishte një fjalim patetik me tone që vetëm kryeministri shqiptar mund t'i bëj të tilla, që tregoi atë erudicionin e tij dhe pat vetë se si kaloi për një orë të ca dhe në fakt krijoi një irritim edhe në antarët e asamblesë parlamentare të Qillit të Evropës dhe nuk arriti atë qëllim që duhet të kishte. Ta mbyllim me një pyetje pak për politikën aktive këtu në Shqipëri. Si shikoni klimën politike gjatë këtyre ditëve, zotin Nesh? Ju jeni njohur si mirë, ka deklarata për protesta, ka opozita po përpiqet që të shkojë organizuar drejt zgjedhjeve lokale. Si po shikoni këtë situatë gjatë këtyre ditëve? Kërkesa për protesta është një kërkesë që vjen nga poshtë. Bile ne mbrapa si politik për të realizuar edhe për të ushtruar një bashkëveprim me gjithë opinionin publik, me njerëzit që duan të protestojnë për një sër çështje. Shqipëria është e mbushur me skandale, këto skandale janë dhe zhvillohen nga dita në ditë, ka vende për protesta në të gjitha fushat e ekonomisë, ashtu edhe probleme shumë të rëndësishme siç ka ndodhur kohët e fundit. Prandaj unë mendoj që leitmotivi i politikës shqiptare, sidomos opozitës, është protesta dhe përgatitje për zgjedhjet e ardhshme, për arsye sepse ka një mënyrë institucionale, pushtetet ndrohen nëpërmjet votës së lirë dhe janë qytetarët ata që do të vendosin për këtë gjë. Duket si qetësi për momentin situata. Për momentin, fakt po kishim shumë pritshmëri, domos për muajin shtator në fakt ishte premtuar qoftë nga Partia e Lirisë ku jeni nga më. Nuk humbasi në pritshmëritë në moment. Çështja kryesore është si do administrohen gjithë kjo urrejtje që populli ka, çfarë rezultate konkrete do arrijen. Nuk është çështja vetëm të krijosh një protest, por duhet të punosh për të kanalizuar dhe për të arritur disa suksese. Tani, ish kryeministri Sali Berisha ka hapur TikTok-un. Berlusconi është bërë me TikTok. Gjithë kanë nga një rrjet social. Ju zotin Nesho, po e mendoni këtë lëvizje? Ka në Partinë e Lirisë, ka shumë edhe kryetari i Partisë Lirisë. Ah, ka të zotin Meta TikTok. Fakt, ju përqindjen e moshës ati e keni relativisht të re, kështu që në fakt është e vërtet. Unë e kam vështirë TikTokun, vazhdoj me Facebookun edhe ky është një mjet i ri. Po, është mjaftueshme Twitteri dhe Facebooku. Dakor. Gjithsesi, e rëndësishme është që ne kemi mundësi të komunikojmë së bashku dhe i vlerësojmë shumë edhe opinionet tuaja, kështu që faleminderit që u bë pjesë e programit. Faleminderit ambasadori, urojmë fundjavë të mbarë. Faleminderit shumë edhe ju. Faleminderit.